Alianca për Shqiptarët e mbajti kuvendin qendror, në të cilën sori vendim për kandidatet për deputet të cilët do t'jenë në listat e Vlenit, po përfaqësues të Aleancës për Shqiptarët. Në zonën zgjedhore numër 6 e ka pozicioni numër 3, e cila do t'jetë zonë prej Tetove. Besoj se brenda një orësh, dy orësh e tregoj me dhe emrin, mund duhet edhe një konsultim me dy kandidatet të cilët janë të mundshëm. Pozicioni 4 në zonën zgjedhore numër 6 do t'jetë Halil Snopçe, dhe në pozicionin numër 7 në zonën zgjedhore numër 6 do t'jetë Sadik Sulejmani prej komunës së Bogovinës. Në zonën zgjedhore numër 5, bartës liste do t'jetë Salim Sulejmani prej Strugës, dhe në zonën zgjedhore numër 2, i dyti në listë, do t'jetë Riad Shakiri prej komunës apo degës së Likovës, dhe në zonën zgjedhore numër 1 e kemi pozicionin të re së bashku me Lëvizjen Demokratike, do të saktojmë një kandidat Beshqoj së bashku, dhe pozicionin numër 4 është i Aleancës për Shqiptarët. Do më dhënë, 5 vende të sigurta në 15 ose 6 sigurta në 15 të cilët i fiton Aleanca për i fiton koalicioni Vlen, të cilët janë antarët e Aleancës për Shqiptarët. Unë ju falenderoj të gjithë kuvendarëve që kishte një diskutim shumë konstruktiv, vetëm me një vot të përmbajtur, të gjithë ishim pro propozimeve, edhe pse kishim debat të afur mes nesh, besoj dhe uroj që kandidatët tonë bëjnë rezultat sa më të mirë edhe të jenë deputet të mirë në Parlamentin e Ardhshëm të Republikës së Maqedonisë Veriut. Dhe që denes ka vo Centralnë të Sobranje në Aliansës za Albanës të gjizbrav me nështë të kandidati, vo zajednish këte listi so koalicija ta Vlen, vo shesta izbor në Edinica, treta ta pozicija e në Aliansës za Albanësite, dhe za edhe në qas që vi ka zhamime, ima mushte jedna konsultacija, që vi dhe o tetovo, gospodja, četvrta pozicija će biti pratenikot Halil Snopçe, o šesta zona, i sedma ta pozicija će biti gospodin od Sadik Sulejmani od Bogovine, od ogranok od Bogovine naše. Vo petata izborna jedinica, prvi od volista će biti Salim Sulejmani od Struga. Vo vtorata izborna jedinica, vo vtora pozicija će biti Riad Shakiri, znači člena centralno predsjedatelstvo i na kvot opština Likovo. I vo pozicijata 3 se nadevam da kad je imame zajedničko ime so demokratsko to dviženje i četvrto to će bide na Alijansa za Albancite. Ime to se nadevam i to mi treba dopolnitelni konsultaciji za da go dademe konečno to ime. Vo prvota izborna jedinica? Vo prvota izborna jedinica. Трето ќе биде, се надевам, со демократското движење на Изет Меджити, заедничко име, и четврто ќе биде од Алијанса за Албанците. Ми треба дополнителни консултации, дали ќе биде од Студеничане или од Сар. Со оглед дека се високи... Зона 3 нук до ткеќе? Зона Зедоре до ткеми листа, еде зона Зедоре 3 де 4, по Емра до ти прцактојм Бесој Сот, ти шофим Емра те njerëzve të cilët kanë dikim atje i kemi plot emra të përcaktuar, po sot nuk e diskutuam në kuvend për atë. E mora autorizimin po prej kuvendit që të caktoj me emra. Në zonën zgjedhore numër 6 do tjetë përfaqësue si i vetë vendosje, zëtë i Bekim Qoku. A treti që të përta që ima të kandidati? Da, që ima me kandidati, ima me povetje iminja, një treba da se konsultirame ne se partijski iminja, koliko se nezavisni iminja. Zato zema autoriziranje od Централното собрание да можеме да ги избереме личности кои што имаат влијание во тој регион, во тројка и во четвор. Сега од Алијанса, кој ќе биде носител во изборна единица за повторите? Значи, носител во изборна единица 5, трета, четврта и седма позиција во изборна единица 6, втора позиција во изборна единица 2 и четврта позиција во изборна единица 1. Со оглед дека се високи места, колку пратеници очекувате? Ја минимум очекувам 6. Може би седмиот од Алијансата за Албанците да помине, ќе видиме. Сега да видиме изборите, веќе е евидентно дека според анкетите што ги гледаме стоиме многу добро, не добро, него многу добро. Ќе видиме. Сад се домален да бутам 15-16 депутаци Влен. Ама да бъде се цилет не се зедоле. Уташ ме прелогарите тона, не ќе се марим 15-16 депутаци, не бе на такви депутаци
5 deri 6 sigur. Mund marim edhe ma shumë, mund besoj se dhe marim edhe ma shumë. Po, mos miren me numra, qytetari sovrani është ai që vendos ditën e zgjedhjeve. Kështu që mos shkojmë si dikush mbi 20, mbi 25, të shohim sovrani le ta vendos. Keni ndonjë pastyr në 6 sa në 5 sa? Po, po, ne kemi anketa të sigurta, besoj se të sigurta, tash fushata vazhdon. Nuk mund të temë numrat sigurt, po besoj se dhe diferencë konsiderueshme mes vlenit e bëdus. Faleminderit shumë. Da, definitiv në izet me gjithi e përva izbor në Afrin nga shiftora, shesta Bilal Kasami i peta izbor në Edinisa, Salim Suleimani, Italian, Sazalgas. Mi blagodaram në sigurt.